gjatë gjithë dy vjeqarit, tani Putini është në ofensiv. Edhe pse Putini është në ofensiv në teren, pra po fiton teren dhe po e fiton luftën në teren, qka ka si edhe klithmën e Volodimir Zelenskit e cila u bë mm -hmm. para 24 orë është në tira, mendoj se kjo këkërsenim i ashpër i Putinit fsheh në thelb frikën që a i ka, a i po i para përgatitet me një kërsenim serios frikës që a i ka nga zgjatja e luftës. Pse? Sepse Putini është i vedishëm, se nuk ka fuqi dhe nuk ka mundësi të përbaloj një luft afadgjat me përëndimin. Mm -hmm. Pra, a i e përdori, uh, nëse do të quajmë lapsusin e, e Macron. presidentit Macron, uh, për të dhënë mesajin. Pra, uh, unë mendoj që Putini do të jepë të mesajin edhe nëse... Uh, Zoti Macron nuk do të kishtë bërë një deklarat të tjilë. Pse? Sepse aji e ka nevoj strategjike tashmë të kërcënoj me shkatërimin e civilizimit që aji e quan. Do të shkojmë drejt konflikti bërthamor. Konflikti bërthamor do të thotë, zotëri, që ti do të marrë është përgjigje bërthamore, gjithashtu. Dhe kjo do të thotë shkatërim i të gjitha palve. Shkatërim i civilizimit njërz... njërzorë pra dhe shkuarja ke uh postulat i famshëm i Einsteinit, e dim, nuk e dim, tha, se si do të bëhet lufta të retë botërore, por lufta e katërt botërore, nuk kas një dëshim që do të bëhet me gurë dhe, dhe me shkopi. Pra, do t'jemi në epokën e post shkaterimit ma. A do të shkoj bota drejt këti konflikti, ne kjo nuk edhim. Kjo pyetja thelpsore, por, e, kjo, i kam e tërmënd këto kërcenimet apo jo? Shiko, imbyturi të mbyt, thot popëtë e lidh me frikën. A i njëri që nuk ka më të shfartë humbast, në qofë se Putini e shikon, që strategia e Putinit nuk do të mund të përbaloj modot, do pra, qëfartë tha, se është a që, a që zgjeruar kjo historisë, a që duhet i marim të gjitha për të kuptuar. Para dy ditësh, politiko, Amerikania politiko, tha, sorry Putin, tha, Baltic Now, tha, is a NATO lake. Nga falë Putin tha, tashmë me antarësimin e Suedis, pas dhëni se okejt nga, nga Viktor Urbani, është bërë një liqeni NATO-së. Qëfar tha Stoltenberg? Stoltenberg, zoti Stoltenberg, shefi i NATO-s, qëfar tha para dy ditësh? Tha, i bëjmë thiri e Rusis dhe i njoftojmë ata në Kremlin, se dyërt e NATO-s vazhdojmë të jenë të hapura dhe Ukraina është më pranë se kur antarësimit në NATO. Mm -hmm. Që do të thot, Zoti Shtoltenberg me në përfajsim të Aleancës Atlantikut Veriut, Aleanca më fuqishme u shtarake sot në botë, përconi mesajin e këthimit të botës në pikën 0. Kush është ze, pika 0? Nuk është 2024. 2022 shikur njësi agresion një rusë. Pikën 0 është 2008-a samiti i Bukureshtit. Pse? Se pse? Putini ndo që e Amerikanve për të mbrojtur bekjardin e vetë, për të mbrojtur shkopshtin e shtëpiz vetë, apo oborin e shtëpiz vetë, ndo që doktrinën Monroe. James Monroe, presidenti Amerikan, ka një doktrinë Amerikanë, jetin në 1758, pra, ka lintaj, ka, ne nuk do të lejojmë, thotë, do të konsiderojmë agresion në interesave amerikane, gjdo kërcënim që vjen të kufit apo të këbacja Amerikës. Mm. Putin i thot, unë për i referohem doktrinës Monroe, dhe ju them se kur erdhen në mesajet e Samitit Bukureshtit në 2008-ën që u morë vendimi për të futur Ukrajinën dhe Gjorginën në NATO, a i tha këtë krisën. Bachen ke cënuar bachem. Dhe unë thot për po përfajsoj doktrinën më nërë, o, që e kene shpik ju Dhe ardhja e NATO së ta ke kufit e mi, dhe të thot që nuk ka tolerancë. Stoltenberg thot ne jemi më pranë se kur me Ukrajinën për ta bërë pjesë të NATO-s, do me thonë u këthujem 2008 dhe u këthujem në 22 shkurtin e 2004-as. Putini tani, pasi ka humë shumë njerëz në luft, ka humë... Pra, është e vërtet që Putini prodhon armë dhe ushtëri dhe, dhe municione shumë më herë. Ka vendosur gjithë ekonomi në dispozicion? 7.9% është tani në këtë moment. Por nuk përjashtohet shtoha të shkoj 20% kërë jemi në kohë lufte, mund të shkoj uh, mm -hmm. prodhimi brënë që bruto. Putini ka humbur shumë njërës, ka humbur uh, asete, ka humbur në logistik, ka humbur armatime, ka humbur... Pra, gjëra që ne nuk i marim do të veshë, sepse në një kohë konfliktit ti nuk e përta marrë vesh sa si në humbjeve. Mm -hmm. Dhe aji, kur përëndini jetë mesaje, që ne do fillojmë tani të hapim uzinat, prodhimit të armëve në Balkon,